Mirë, po goni, pikrisht për këtë. Të bëm përshtypje, unë do të konsideroj një vendim radikal që shkon në dëm Tiranës, sepse Tirana boll dëm ka. E para punës një herë që s'ka stadium dhe po e degdisin ku tjetë e mundur me lujtë. Jo po degdisin, po degdisin vetë Tirana, se në fund ditës vetë ka lejuar atje që vend kënë barë, e kam thonë një sudete, e kanë bjellë me skejla të Selman Stërmasit. Se nuk ishte kjo mënyra për ta bërë pallat ose për të bërë stadium të ri. Le të luash edhe ky vit dhe vitin tjetër mund të prishej dhe të rindërtohej. Nuk jam kundër rindërtimit të gjës që është aq shumë amortizuar. Edhe përveç se kësaj, i mbi vendoset kjo përjashtimi përfundimisht deri në fund sezonit, i edhe ato pak tifoza që kanë mundësi dhe shkojnë këto grupimi fanatik si dëgjuam, nuk do kenë mundësi më që ta ndjekin skuadrën e tyre. Pra do luhet gjithë ndeshjet pas i tifoz. Në këtë kontekst mendoj që Tirana jo vetëm që është dëmtuar, po është mbi ngarkuar me dëm. Pse bëhet kjo? Unë nuk besoj që Tirana po prish në ekuilibër në kampionat. Nuk e kuptoj këtë, se ose nëse se është atje ku është për sa të ka rezultate sportive, është keq për të thënë, po do të rrezikoj kështu, po vazhdoi të luajë kështu, mund të rrezikojë edhe për çën ato vendet e fundit ose para fundit. E gjithë ajo që po duket është që të mos ketë zë, të mos ketë përballje, të mos ketë opinion publik në favor të Tiranës, pra unë nuk shoh nga presidenca reagim, unë nuk shoh nga bashkia e Tiranës reagim për këtë punë, që është aksioneri 2 apo jo. Unë nuk shikoj, okay, grupimi i tifozave, por jam pak të zëshëm te kjo federata që është akull fare në tilla raste. Dhe kjo do të thotë që nëse nuk bësh protagonist, nëse nuk ke zë, nëse nuk flet, të shkelin me këmbë në kuptimin e bazës të këtij fjalës. Dhe për teori konspirative, ka i çik vend këtu se nuk janë shumë rastësore këto gjëra ti surçi. Stadiumi Dinamo do bëhet kulla pallate dreqi shejtanit. Çfarë po flitet apo? Selman Stërmasi. Selman Stërmasi. Më fal. Nga ana tjetër, ekipi i Tiranës është lënë në një gjendje për mua jo të mirë, si me kontingjentin e futbollistëve, si nga stafet drejtuese, si nga ato, nuk janë më të mirë të mundshëm që mund të jenë te Tirana. Domethënë, në këtë aspekt Tirana ka bërë një autogol. A është kompromis i përgjithshëm? Jo, po do përmend dhe faktin e tretë. Dhe ky dënimi kolektiv, si në kornë shokut e mverë, që të dënohet gjithë tifozëria e Tiranës, mos ta ndjekim mrapa, ka një lloj harmonie që Tiranën gradualisht gjitha palët, bashkia e Tiranës, sponsori, pak edhe ky dënimi kolektiv ta shuajnë gradualisht edhe ta çojnë drejt pranimit, sepse duke qenë Tirana një kategori më poshtë, më letësh edhe ndërtimi i kullave. Është një lloj harmonie e përgjithshme që ta dëmtojmë Tiranën. Sigurisht që gjithë se cili nga ne ka opinion e vetë, unë duke qenë qikë më brëndësi të situatës, do të filloja njërë me çështjen e stadiumit, nuk është problematika ke stadiumi se masë rëmasi. Ekipi Tiranës, kërë është gjistruar në kampionat, se të një du t'i themi gjëra si qanë, edhe du t'i themi serios me gjëra që themi. është gjistruar në federat me stadiumin ku du i luaj ndeshjet Air Albania. Pra shpia e Tiranës, për sezonin që ne flasim, është Air Albania. Është lidhur kontrata, dhe me atë është licencuar dhe ka marrë pjesë që të marrë pjesë në garë. Po pse duhet të ishte kjo? Mfal bëj pyetje. Një sekond, nuk ka rëndësi. Tani do të thasim. Jo, duke pas stadiumin e vet, pse duhet të ishte kjo? Se stadiumi vet do të jetë amortizuar dhe nuk është i përshtatshëm për Tiranën. Po Albania gjithë që është në dispozicion të ekipit kombëtar. Si bën kontratën? Nëse është Air Albania në dispozicion të ekipit kombëtar, ti nuk i jep kontratën, nuk e licencon klubin. Klubi Tirana është licencuar me shpinë ku do zhvillojnë ndeshjet, Air Albania dhe ka kontratë. Jo, është. Shikoj. Jo, nisë fakti. Okej, okej, dakord, por pse është bërë kjo se regjistruar kështu? Ju e dini shumë mirë që ekipi kombëtar shqiptar, ku ka ndeshje kombëtare, të gjithë dalin për jashtë. Sot tash nuk ka vetë ku e ka ndeshje kombëtare. Jo, një sekond. Ku e ka ndeshje? Që është, ku ka ndeshje ekipi kombëtar i pari, pastaj kanë dhe shpresat, pastaj kanë dhe femrat. Po ekziston kjo fare. Ky, po kjo është. Ekziston kjo. Nuk bëhet federata, nuk bëhet federata. Jo, kjo është të shifemi mazgishit, të shifemi themi. Dhe themi që ne kemi bërë kontratë me këtë dhe prandaj kemi mbjellë me skela të teatrit. Po jo, më patjetër. Kështu është kjo punë. Po jo, s'ka lidhje kjo më vetë fare. Ti mund ta kesh me skela, mund ta kesh gjëndë shumë të mirë, do ti bësh ndeshjet në Albania se është për çështje sportive. Se është fushë më e madhe, ti ha lumë mirë, fushë më e madhe. Komoditeti nuk po kushtuan dot si do ja bëjmë? Po jo, pra këtë po të them, që nuk është për të çef gishtin. Ti je regjistruar në federat me stadiumin ku ti bësh ndeshjet Air Albania. Është aty me dokumentin. Dhe i detyrohen ta respektosh këtë kontratë. Federata nuk mund të bëj si duaj me stadiumin. Ta japi për koncerte, se ka qef, ta japi për tallavat që do të bëj federata dhe kur vi puna për vit futboll, aty s'luhet futboll. Luhet futboll një herë në vit.
Eu keni dhënë për Tallava shtëpinë tuaj, por pastaj kanë bërë shtëpinë tjetër. Nuk është shtëpia ime ose shtëpia e Tiranës, nuk është shtëpia e Tiranës. Megjithëse je pjesë apo thënë. Po sa jam pjesë e Tiranës. Është jotja dhe ime është pjesë së vetë dytë Tiranës. Nuk jam pjesë e Tiranës, se jo, në kuptimin e mirë të fjalës, jo, jo pejorativ. Gjërat që duhet të mëshën që të jemi korrekt me gjërat që themi që dhe publiku ti mësoj dy gjëra dhe të kuptosh se si funksionojnë realisht. Tani që ka mangësi, ka problematika këto e dimë. Po tani nga fillon problematika po themi. Tani ta dëngdisësh ti klasikën e futbollit shqiptar. Lushnjë. Me gjithë respektin për stadiumin e Lushnjës dhe për qytetin se nuk ka asnjë problematike, por nuk është një stadium ai i cili mund të plotësoj kushte për të zhvilluar një ndeshje klasike futbollit shqiptar. Federata e futbollit shqiptar shumë mirë mund të detyronte klubet ta luajnë ndeshjen në Shkodër, që është një impiant i cili mund ta përballojë këtë lloj situatë. Edhe atje po mbyllet bari për. Po mirë pra. Okej. Tani ku dalin se kontakt? Ta përmbyllim. Po, është e rëndësishme. Po. Pra, nëse ti i çon në Lushnjë, në Burrel apo në qytet tjetër, s'ka që shumë mirë se i bën mirë futbollit. I demotivon për çku për pandit. Por jepja mundësin të lozin ke Skënder Alili. Se është njëra mundësi infrastrukture, pra me një që e me stadium e Lushnjës. Skënder Alili është njësoj. Pse du të them këtë gjë? Problemi është që ajo që ndodhi, është e parapranueshme. Dhe pa justifikueshme për çdo tifozërie, sepse është në dëm futbollit. Por ti i rrit mundësin tyre njerëzve dashakeqës, që janë një grup shumë i vogël, dhe gjithë tifozërisë, nuk flasëm për tifozërit e Tiranës, por gjithë tifozërit. I jep mundësin ta godasin këtë gjë. Dhe ta zhvillojmë. Pse? Se i çon klozin një stadium që nuk i plotëson kushtet për kategorinë superiore. Pra ti jep një asist këtyre njerëzve që goditen këtë gjë. Janë më liberale kushtet e sigurisë.